Kur thonë për shumë që, a me sa ty nuk provokohesh, të shi ty si këtë sa koncentrerë. Në mund të keni bërë edhe Armaldo s'te pyetje qore. Po, ja, ja keni bërë, ja kemi bërë ajo. Ço tha Armaldo? Jo, s'bëhet fjalë. Po gënjen më. Si gënjen, tash ora ti je shef tjetër, tjetër ditë me tang aty. Po ke vinën aty. Po ti të shkon tash me gjithë respektin e të gjithave, tash ato ishin gjitha goca, goca të bukura, tash vash çikse. Tash meshku jena tek e funi ti, ti thua xix. Tash un çohesha mes më shumë. Po. E shifja të dyja të shtrira. Ferma tash, po, se ishte të zbulume. Po. Edhe me tanga aty ishte Shiro, kënoj me vete, se që kamerë, të ku ishë kamerë. Këtë këngë, në këtë që që në nëmë në jote, në jote. Jo, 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 kënoja që një vogër i me ndushëm. Be, be, ba, mos më shia, shëtë rishtu shëm, jo, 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 se zdu të me pasës. E si ti tu, aja to të shqipe, ti shqipe sy e plasë me zemë. Kur të provokojnë? Po e kështë venduar këtë gjë për para se të futesh? Sigurisht e kemi vendu, po ta që duke qenë të ke fundit, po flasim për dy gjeni të ndryshme. Pa diskutim që ti respekton çdo gjë, por nuk është se ti nuk e shikon tjetrën, ta që ti lash, janë dy dushe, ta e ke afër aty që... Dhe shumë e vërtet, është sytë që janë për të parë. Po ja të them një detaj për shumë, që gjitha e që më ngritë e ime dhe Oltës, që thoshe jo mos e vetë dorën këtu e, unë jam lërë në 5 të mëngjesit, vetëm që Olta mos më shifë të mund dush dhe këhë lasë, ku që të thoshe për shumë, shifë, kalova unë dhe ja bëri kasiti që u fërkua. Shaka, janë këto, po, digjo, janë... Armaldo gënjen që nuk është provokuar, sepse Armaldo i shkonte i thoshte gocave, sa sytë bukur ke ti. Mirë se Armaldo s'nuk jam merrë njerëz seriozisht. Dgjaj, nuk është se te ke fundi jemi meshkuj pa diskutim se jemi dhe prindër, jemi baballar, jemi burr i një, thonë kam me zonjë grup. Leçi, Leçi, po Leçi më çu. Po Leçi më çu. Sa si ka duruar ajo kaq vite me ty? Po tash nuk e di. Kam fat me ti. Ke fatë? Po s'besoj se vetëm çështje fate. Po Deza ka duruar. Do të kesha të mira edhe ti. Deza ka duruar, do të thotë që çoçja më dhe unë, se nuk jam. Po, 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 këtë po them, këtë po them.